Ja ku jemi rikthyer në tavolinën ton, përcollëm dursin, vim në Tiranë, në botën e sotme me ritme të shpejta, ku teknologjia kryen pamundim shumë nga detyrat e jetës, është e lehtë të biesh në gjendje pasiviteti. Mbështetjet e telefonat inteligjent, inteligjenca artificiale në përgjithësi dhe sistemet e automatizuara na e kanë bërë jetën të gjithë më të volitshme dhe më të rehatshme sigurisht. Por gjithashtu ka zvogëluar nevojën për përpjekje mendore dhe aftësi për zgjidhjen e problemeve. Keni vënë kur doni të mbledhni gjë më të thjeshtë në botë që dikur e bëni me mend, tani hapni pak kalkulatorin, sepse keni telefonin gjithmonë me vete. Madje një studim i kohëve të fundit zbuloi se njerëzit janë të gatshëm të pranojnë dhimbje fizike për të shmangur detyrat që kërkojnë sforcim. Por si ndikon kjo në afatgjatë, ndërkohë pse ka njerëz që janë kundërrymës, sigurisht gjithmonë ka kundërrymës, që vrapojnë nëpër male, që dalin në maratona, që kanë nevojë të ndihen të gjallë dhe zgjidhin fjalë kryqe çdo ditë, blejnë atë gazetën që ka fjalë kryqe ose një revistë të tërë me fjalë kryqe, pra bëjnë lojra tavoline, lojra strategjie, ne përpiqemi, çunim luan shah, bashkë me bab, por kur lë tabletin, që është edhe ky një problemat. Cila qasje është më e mirë për të qenë më të shëndetshëm mendërisht? Kjo është tema që ka zgjedhur Klajdi sot, çfarë do të thotë që fëmijët të rriten duke shmangur ndërlikime dhe duke zgjedhur gjithnjë atë mënyrën e mençur apo smart. Për të folur pikërisht për këtë, kemi kënaqësinë të kemi në studio pedagoge Renisa Beqiri, gjithashtu edhe psikologe. Mirë se na erdhe Renis. Përshëndetje, mirë se u gjej. Kënaqësi shumë. Është dhe shumë e gjërë, Fëtura, po ta kapër, se ka thjesht është ky paradoksi. Dhe me thënë, është më mirë t'i bim shkurt dhe të shlodhemi, të rrim pasiv dhe t'a bëj teknologjia çdo gjë, çat keq e ka, apo të lodhim trup, të shtrydhemi, çat keq e ka dhe kjo çat keq e ka. S'ka as këtu të keqe. Po kush është më e shëndetshme, këtë duam ti. Unë kam bërë një insert, i cili flet diçka për këtë temë, dhe më pas do të kthehemi dhe të pyesim të të shtrydhim ty sot, të pyesim na tregosh kush është mënyra më e evoluishme në këtë kohë që jetojmë ne. Okej, e shoh. Nga asistentët zanor që parashikojnë nevojat tona, deri te pajisjet inteligjente që automatizojnë zakonet tona, përfitimet nga teknologjia janë të pamohueshme. Megjithatë, ndërsa ne përqafojmë këtë epokë digjitale, ekziston një shqetësim rritje se aftësitë tona njohëse apo kognitive mund të dëmtohen. Një studim i kryer në Kolegjin Universitar në Londër zbuloi se individët që përfshihen në veprimtari më pak sfiduese mendore apo fizike, priren të kenë një rënje në funksionin njohës me kalimin e kohës. Kjo sugjeron që mbështetja shumë në teknologji, pa e angazhuar në mënyrë aktive trurin ton në zgjidhjen e problemeve, menduarit kritik dhe kreativitet mund të pengojë kapacitetet tona mendore. Kësaj, i duhet dhënë përparësi ushtrimeve të mendjes për të ruajtur prektësinë dhe përshtatshmërinë. Bëhet fjalë për kërkimin aktiv të sfidave që shtyn kufit e aftësive tona njohëse, duke ne inkurajuar të mendojmë jashtë kurnisës dhe të zgjidhim problemet në mënyrë krijuese. Angazhimi në aktivitete të tilla jo vetëm që stimulon proceset tona njohëse, por gjithashtu rrit kujtesën, përqendrimin dhe fleksibilitetin mendor. Prirja jon për të bërë gjëra të vështira që na bëjnë të ndihemi keq është ajo që studiuesit e quajnë paradoksi i përpjekjeve. Përpjekja e madhe është e kushtueshme dhe e bezdisshme, e neveritshme, por është diçka që njerëzit e vlerësojnë. Truri ynë kryen vazhdimisht analiza kosto-përfitim mbi zgjedhjet dhe veprimet. Kur hasim vështirësi në punë, korteksi i përparm, i vendosur afër pjesës përparme të trurit, ndjek përpjekjet tona dhe aktivitetin e tij nervor, dhe kjo është ajo që na bën të ndihemi të sforcuar. Këto sinjale përpjekjesh ndihmojnë trurin të vlerësojë nëse ia vlen të vazhdojmë të përpiqemi apo të bëjmë diçka tjetër. Paradoksi i përpjekjeve ishte ajo që ka ngelin mendje, si duket. Apo jo, Renis? Ma, më pëlqeu, më ngacmoi. Do ju pyes pak të trejave. Okay. Sa nga ju e keni bërë një herë të kubin e Rubikut? Se kam zgjidhur. E ke zgjidhur? Jo, një herë. Asë kam zgjidhur. Asë herë. Ma zgjidhte babi. Po, ma linte për një të fundit edhe unë ja jepja. Edhe unë nuk e kam zgjidhur. Se kam zgjidhur, do. E di pse bëj? Sepse faktikisht ku ke katër njerëz, nga cilët të katërt se kemi bërë ndonjëherë. Pra mund ta kemi parë, mund ta kemi. Ne jemi pra ata persona që përgjithsisht i bim pak shkurt. Jemi dembe. Kështu që mos t'ju vi keq, sapo u kategorizuam dash i padash. Të pjesën e durimit e dije kam të vështirë. Duhet të rrath parë, çfarë konsiderojnë psikologët një mendje të shëndetshme?
Tani më ke bërë një pyetje të vështirë. Po, tamam. Shumë të vështirë. Kështë një psikologët tonë ka këtë, ka këtë, ka këtë, ka këtë, por kush është e shëndetshme nuk e dim. Ajo që unë dua të theksoj në fakt, sepse zakonisht ne psikologëve na kërkojnë të bëjmë përgjithësime, dhe kur jep në momentin që jep një përkufizim, i bie që të gjithë njerëzit të përshtaten me këtë përkufizim, dhe ne kemi qejf që çdo individ të përshtaten atij pastaj duket sikur është patologjike, dhe në fakt nuk është ashtu, që do të thotë stili i jetesës së çdo individi është i ndryshëm, ashtu siç është personaliteti i individëve i ndryshëm dhe stili i jetesës është i ndryshëm, dhe çka mund të konsiderohet e shëndetshme për mua nuk mund të konsiderohet për ju apo për dikë tjetër. Por janë disa sjellje që janë të shëndetshëm edhe për individet e tjerë, sepse po të ishte kështu, atëherë gjithë do të kishim një standard të arritjeve, një standard të cilit jetesës, një standard të vetëdijshme. Ne kemi një normale që ne synojmë, nuk e dim se kush është, po e kemi, do të themi. Ideja është cilat janë ato aktivitete që ne na ndihmojnë që të bëjmë, të japim atë maksimumin e potencialit tonë dhe të zhvillojmë sa më tepër të jetë mundur aftësitë tona kognitive që lidhen me proceset ose skemat e funksionimit mendor, atëherë sigurisht në mund të rëndisim që janë aktivitetet në natyrë, ecjet në natyrë, meditimi, janë aktivitetet të cilat lidhen me zhvillimin e logistikës, ose lojra logjike, ose lojrat zbavitse, aktivitete që ne na lejojnë të fusim kreativitetin. Dhe kreativiteti është shumë personal, që do të thotë, pavarësisht se mund të jepet një detyrë me 5 apo 6 kërkesa fikse, mund të jetë edhe një alternativ tjetër që se cilit të shtoj diçka nga vetja. Dhe kjo është shumë e shëndetshme. Rafutja e pjesëve tona që ne pëlqejmë është gjëja më e mirë. Vendosja e rutinave është shumë e shëndetshme. Dhe kur themi për vendosjen e rutinave, ne nuk themi që vetëm të shkosh në punë, të ngrihesh, të shkosh në punë dhe të kthehesh në shtëpi, por në këtë rutinë gjithmonë në çdo ditë të ketë një aktivitet ndryshe që lidhet me pasionin. Sepse nëse ne themi që të shkosh në punë mund të jetë pasion, po mund të jetë dhe obligim, sepse jo çdo individ ka gjetur të punojë pikërisht. Atëherë është shumë e rëndësishme që përgjatë ditëve ne të fusim dhe element nga vetja jonë që mund të jenë pasione, që mund të jenë dëshirat, që mund të jenë gjëra që ne na nxjerrin nga ajo e përditshmja, por e kemi pjesë të. Pra këto janë aktivitete që një mendje e ndihmojnë që të jetë e shëndetshme dhe të jetë produktive, sepse ajo që është e shëndetshme është ajo që ne na jep produktivitet, që ne nuk na bën që të shkojmë në atë gjendje psikologjike që quhet burnouti psikologjik apo pasive. Duke bërë gjithmonë të njëjtat gjëra, duke bërë gjëra të cilat ne nuk na japin kënaqësi, ngacmimi që bëhet në tru është i barabartë me dhimbjen, që do të thotë, në momentin që ne smuremi dhe kemi një dhimbje apo një lëndim dhe e ndjejm fizikisht në dorë, në gishtë, në krah, në momentin që ne bëjmë diçka që është e padëshirueshme dhe e bëjmë në mënyrë të vazhdueshme, dhe në këtë gjë e padëshirueshme ne nuk e thyejmë me diçka të dëshirueshme, atëherë dhimbja apo lëndimi psikologjik është i barabartë me lëndimi fizik. Kështu që gjërat e shëndetshme lidhen me gjërat që ne mendojmë se kemi potencial për t'i bërë, me element të vetes që ne shtojmë në rutinën tonë. Dhe kjo na bën ne të jemi individ të shëndetshëm dhe individ që funksionojmë në mënyrë normale, duke dhënë maksimumi dhe duke qenë kreativ dhe duke dhënë çdo ditë më shumë. Për një frazim shkurt, do me thënë, nga ajo që ne bëjmë, kuptohet se sa të shëndetshëm jemi dhe mendërisht, në një farë mënyre, nga veprimtaritë që ne zhvillojmë gjatë gjithë kohës. Po, dhe produktiviteti që ne kemi ndaj këtyre veprimtarive. Pra, nëse ne jemi gjithmonë duke gjeneruar ide të reja, nëse ne jemi gjithmonë duke i dhënë përforcime vetes, duke vazhduar akoma më shumë, do të thotë që ne po bëjmë një jetë të shëndetshme. Në rast se ne kemi rënë një rutinë dhe ne kuptojmë që nuk po arrim dot të japim asgjë nga vetja jo, nuk po arrim dot të bëjmë diçka ndryshe, atëherë në këtë moment duhet fillojmë dhe kalojmë një step mbrapa, një hap mbrapa dhe themi prit, mos duhet ndryshoj diçka. Tani duhet di. Ne nga ajo pyetja e kubit Rubikut, në një farë mënyrë unë bëra një lloj ndarje, por është ndarje sipas mendjes time deri diku. Duhet di njerëzit ndahen në pasiv që i pëlqen ky rrahatliku dhe në persona aktiv apo kjo varet nga rrethanat dhe veprimtaritë gjatë jetës. Se unë për shembull kur kam bërë studimet, kam bërë një krim në fund fare, nxorra një tem diplome. Kjo që ka bërë dhe Suat, kjo që ka bërë dhe Fedora. Për shumë kohë, do të thënë se ti do mbarosh universitet. Pra, në një fazë të jetës unë kam bërë këtë pjesën krijuese. Jam futur. Jo, po them, ndoshta që në atë periudhë të jetës kisha më shumë vullnet për të bërë. Varet nga rrethanat apo është me tipologjinë njerëzish. Ka njerëz që përgjithsisht
mund t'jetë i ketosh si si? Ka njërës që bëjnë aktivitete pasive, ka njërës që bëjnë aktivitete aktive. Dhe kjo lidhet me energjinë e çdo individi. Sa më shumë energji që të ketë individi, ku i adreson ato? Në rast se energjit i adreson në punë të cilat qëndrojnë ulur, apo në punë dhe rutinat që janë më të thjeshta fizikisht, por edhe psikologjikisht, pra zgjedhin punë të cilat nuk i lodhin shumë psikologjikisht, zgjedhin gjëra të cilat ato e dinë dhe janë shumë në atë zonën e komfortit, pra din shumë mirë që mund ta bëjnë, atëherë këta individ kanë prirje për të shkuar drejt alternativave dhe zgjedhjeve që e çojnë në një formë të pasivitetit, jo vetëm fizik, po dhe pasivitetit psikologjik. Ndërkohë që individët të cilët duan vazhdimisht adrenalin, gjithmonë duan të ndryshojnë në vendin ku qëndrojnë shoqërinë, dinamikat, individët të cilët priren që të mos kënaqen, pra duan akoma dhe më shumë, janë individ që mund të kategorizohen si individ aktiv ose që duan vazhdimisht të përdorin energjinë e trupit dhe energjinë e mendjes për të funksionuar çdo ditë në përditshmërinë e tyre. A mund të trajnohet mendja që të sfidohet vazhdimisht, që të ketë qef sfidat? Sigurisht që po. John Locke u thot që është një psikolog i cili thot që mendja jonë është tabula rasa. Dhe tabula rasa do thot një dërasë e zezë ku ne mbushim çdo ditë në të. Dhe në rast se ne këtë dërasën e zezë nuk e marrim shkumsin edhe çdo ditë të shënojmë nga një vij, nga një shenjë, nga një shkronjë, ajo do të qëndrojë e bardhë dhe nuk do të mbushet. Do të jesh fush. E bresh kur thonë ke fush? Pikërisht, një nga studimet e fundit në fakt është hedhur dritë edhe në sëmundjet të cilat lidhen me çrregullimet e Alzheimerit apo të tjera që janë në kujtesën apo demencat, janë pikërisht për shkak se mund të ndodhin. Një nga arsyet është edhe sepse individët nuk e përdorin aftësinë e tyre kognitive apo nuk e përdorin mendjen për të funksionuar në përditshmërinë e tyre, por zgjedhin alternativa të reja. Shqip, nuk e lodhin trurin fare për asgjë. Përpiqen ta lodhin sa më pak. Dhe kjo është arsyeja sepse individët duhet që vazhdimisht të bëjnë aktivitete, vazhdimisht të bëjnë ushtrime të cilat si janë, po themi këto që thamë ne pak më parë, qoftë edhe për shaka, fjalë kryqet, këto lojrat e mendjes, këto janë jashtëzakonisht të mira. Pra bëjnë mirë, po themi jashtëzakonisht të mira. Dhe un jam shumë e bindur, shumë e kënaqur në fakt që edhe tek fëmijët kanë filluar të vendosen puzzle-at dhe prindrit kanë filluar që ndërgjësojnë për t'i blerë. Pra fillon që aty, që tek puzzle-at, që tek mënyra se si ndërtohen fjalit, apo nuk e dim nëse mund të bani mend, edhe kur formonim fjalit në klasën e parë që na ndanin etiketa, edhe të vendosim të ndërtojmë fjalit, dhe ajo është forme ushtrimit. Pra mënyra se si ne mund ta zhvillojmë aftësit tona njohse, apo aftësit tona perceptuese, apo dhe ato të memorisë, të cilat lidhen të gjitha me funksionimin e trurit, është pikërisht forma auditive, pra ne dëgjojmë, ne shikojmë dhe ne fillojmë dhe vendosim logjikën në punë. Dhe to janë tre mënyra në momentin që kombinohen, kjo është një aktivitet shumë i fortë për trurin, sepse cilat janë ato që e servisin trurin, informacionet e reja. Pra në rast se ne në çdo aktivitet të ditës marrim një informacion të ri ose një mësim të ri ose një gjë e cila mund të jetë ndryshe nga të tjerat, siç themi ne eksperienca të rrit, edhe eksperienca të rrit do të thotë që puna që ne bëjmë çdo ditë është një aktivitet për trurin tonë që truri jonë të zhvillohet. Pra çdo gjë e re që ne mësojmë nga çdo aktivitet është një ushqim shumë i mirë për mendjen që të funksionojë sa më mirë të jetë mundur. Për leximin? Patjetër që po. Është një nga format shumë të mira leximi, është sidomos për memorien afatshkurtër dhe memorien afatgjatë. Sa më shumë të lexojmë dhe sa më shumë ta riprodhojmë atë që kemi lexuar, aq më tepër truri jon ka filluar që të funksionojë në memorien afatshkurtër dhe afatgjatë. Afatshkurtër është kur ne e lexojmë, vetëm e lexojmë dhe nuk e riprodhojmë. Në memorien afatgjatë ne kur fillojmë dhe e tregojmë. Prandaj ne psikologët zakonisht themi ndajini gjërat, diskutojini gjërat. Pra nëse lexon një libër, edhe pse shoku shoqja nuk e ka lexuar atë libër, jeni thuaja. Dhe në momentin që ti e thua dhe e ndan, ti zhvillon mendimin kritik, ti zhvillon një pikpamje tjetër që mund të ta japë individi tjetër, ti fillon edhe e ndan dhe e mban mend më mirë sepse dëgjon veten. Dëgjon veten, vendos trurin në punë duke artikuluar dhe përzgjedh fjalët me të cilat ti thua dhe e ke shumë herë më të thjeshtë për të mos e harruar. Prandaj dhe anglishten e harrojmë ne për shembull ose gjuhët e huaja. Është kjo një nga sfidat që i bën mirë trurit për të mësuar me vështirësi apo gjuhët e huaja është diçka që vjen në mënyrë
pavetdishme. Gjuhët e huaja është formë inteligjence, pra jo të gjithë individët e kanë mundësinë që të mësojnë gjuhët e huaja shpejt. Është një formë inteligjencës kognitive. Por sa më shumë ta praktikojmë atë, aq më shumë ne kemi tendencën ta mësojmë. Dhe është shumë e thjeshtë, nëse ne do shkojmë në një kurs dhe vetëm flasim në atë kurs në tryezën e supozojmë se jemi në një kurs të një gjuhë të huaj dhe diskutojmë bashkë, dhe në momentin që ne e mbyllim tu nuk flitet ajo gjuhë, është shumë herë më e vështirë për ta mësuar krahasimisht me ata individ që në jetën e tyre të përditshme. Do ta dëgjojnë gjithkohës. Do ta dëgjojnë gjithkohës dhe nuk kanë bërë kurs. Që do të thotë, një që ka qenë shumë i mirë në një kurs dhe nuk e ka praktikuar mund të jetë barabart me njohurit me një individ tjetër që nuk ka bërë kurs, por është e dëgjon vazhdimisht, ndër vepron në atë gjuhë dhe i duhet në përditshmërinë e vet. Kështu praktika është një gjë shumë. Po t'i lëm gjuhë të huaj fëmijëve nuk çeka dash gabim se i bëka sa të mira dashje pa dashje. E ka lënë pas. Ne dim shipën mirat për ju. Ishim mirë të. Ore Lisa, një pyetje. Kur e kuptojmë që kemi një mendje të lodhur ose jemi s'po jemi kreativ? Gjumi është një nga gjërat kryesore. Gjumi, okay. Një nga simptomat kryesore të një mendje të lodhur është po fle me sy hapur. Mungesa e përqendrimit. Kur unë jam e lodhur, mund të dëgjoj të copëzuar dhe nga 3 minuta që mund të jetë përqendrimi normal, mund të shkojë deri në 3-4 sekonda. Dhe unë të dëgjoj 3 sekonda, pastaj së dëgjoj, pastaj dëgjoj prapë 3 sekonda dhe unë nxjerr vetë se çfarë ke thënë ti, por unë nuk të kam dëgjuar nga fillimi deri në fund. Pra, mungesa e përqendrimit, gjumi, mungesa e kreativitetit, mos dëshira për të bërë aktivitete që ti më përpara kishe dëshirë të bëje. Këtu ti kuptojnë që në një farë forme janë burnouti, nuk është gjë tjetër veç se mungesa e dëshirës ose pafuqia psikologjike për të bërë gjëra që ti fizikisht je në gjendje për t'i bërë. Kështu që këto janë ato simptomat kryesore. Nxorë nga tema. Se kujtojnë se këto simptoma janë të depresionit, në fakt nuk lidhen me depresionin, lidhen me burnoutin, po pastaj burnouti çon në depresion, e diskutojmë një herë tjetër me shumë kënaqësi. Instrumentet muzikore dhe ndërveprimet personale. Pra, ta çosh një fëmijë, të rrimë me fëmijën në grup, do s'do, i pëlqen si pëlqen ta çosh. A bën mirë apo nëse nuk do, më mirë mos ta yshtim kotëm kot. Sfida më e madhe që kemi ne psikologët, po që kemi ne psikologët me nënat, me gjyshrit dhe me prindrit e rinj janë, pse të shkojnë fëmijët në çerdhe ndërkohë që mund të rrisim ne jo. Çerdha. Ndërveprimi social është shumë i rëndësishëm sepse rrit inteligjencën emocionale. Inteligjenca emocionale është ajo që ne na bën individ të suksesshëm. Nuk na bën vetëm inteligjenca intelektuale, vetëm ajo IQ-ja sa na del, është inteligjenca emocionale ajo që ne na bën të përballojmë sfidat. Është inteligjenca emocionale ajo që ne na bën të funksionojmë në përditshmëri, është ajo që na bën të ndërtojmë miq, të ndërtojmë shok, të mbajmë marrëdhënie, të dimë si të komunikojmë, të zhvillojmë empatin për të kuptuar individët e tjerë. Është ajo që ne na shtyn për të qenë individ të rritur të suksesshëm, sepse inteligjenca kognitive është ajo që ne mbarim si material gjenetik brenda vetes, por nëse je shumë inteligjent dhe ti nuk di ta shprehësh inteligjencën tënde, atëherë sigurisht do të bëj nuk do të jesh aq i suksesshëm sa një individ që di pak, por di ta shpreh atë që mund të. Dhe kjo gjë përfitohet vetëm duke ndërvepruar. Mini fjalimi Jordan Peterson, ti do ta njohësh, edhe thotë fëmijët deri 4 vjeç thotë, është mirë që ata të pëlqejnë nga të tjerët. Edhe i thot i kund gazetari, po pse, un kam frikë që fëmijët mund ta ngacmojnë. Jo, thot ai, përkundrazi. Nëse fëmia pëlqejet nga të tjerët, të rriturit do kenë dëshirë të mësojnë ato gjëra. Fëmijët e tjerë do rreshtohen për të luajtur me të. Ai mund të humbasë jetë lojës, por ama ai do ketë shumë përvojë në jetë dhe do mësojë më shumë. Kështu që edhe po nuk ishte potencialisht në një gjeni, ai avash do krijoj vetëm sepse ka këtë aftësim për ndenjur me njerëzit. Domethënë ka që rëndësishme është deri 4 vjeç. Pra që 4 vjeç ishte sigur themeli. Për të vazhduar në të njëjtën linjë, unë e them në çdo intervistë nuk lodhem duke i thënë dy gjëra. Emocionet janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e fëmijës 1 dhe 5 vitet e para të jetës, që ne jemi mësuar kulturalisht dhe themi një fëmijë nuk kupton, jo kupton shumë mirë. 5 vitet e para të jetës janë ato që determinojnë këtë fëmijë si një individ të rritur nesër. Dhe fëmijët duhen trajtuar në të njëjtën mënyrë siç trajtohen të rriturit, thjesht me fjalë më të thjeshta dhe kuptojnë shumë mirë. Pra inteligjenca emocionale është ajo që ndryshon skemat mendore të funksionimit individit. Dhe nëse ne deri në moshën 5 vjeçare kemi formuar skema të shëndetshme, atëherë shanset që ky individ të përballojë nesër pas nesër në mënyrë aktive, në mënyrë të përshtatshme sfidat që vijnë përgjatë jetës janë shumë të larta. Sepse
psikologjia është ajo që ne o na rrit lart ose na çon poshtë. Sëmundjen fizike 50% e bëjnë mjekët, por 50% e sëmundjes është ajo psikologjike. Dhe nëse ne psikologjikisht nuk kemi të fortë dhe nuk kemi mësuar, e kemi shumë vështirë për t'i përballuar. Ne do kthehemi pak ke pyetja. Sforcimi fizik apo psikologjik, pra përpjekja për të bërë gjërat vështira të lodh, në herë dhe të cfilit. Pra të bësh gjëra që ti të vënë në vështirësi. Dhe të bën ndjesh dhe keq. Se mund të qeshin, mund të bëj. Ku është e mira që të lodhemi? Në qoftë se ne kemi shansin që bëshëm palestrë, shkojmë, nuk ngrem atë 70-80 kg, ngrem 20 kg dhe jemi në rregull. Edhe na duket vetë e rregullt. Zonën e komfortit dhe di që e ngre, jam i bindur, jam i qetë. Pse duhet stresohet suata, të bëjmë më shumë? Lezë di që jam vetëm që trupi. Un nuk jam person i dur për të folur për palestrë. Por çfarë duhet të kemi parasysh kur ne sforcohemi? Duhet të ngrem plane, afat shkurtra, afat mesme, afat gjata. Tani, çfarë bën një njeri aktiv dhe çfarë bën një njeri pasiv? Një njeri i cili ka tendenca të ketë pasive, shikon atë qëndrimin e fundit, të cila është forma më e lehtë për të arritur tek ky qëllim i fundit. Ndërkohë që një person që është i durueshëm dhe një person i cili punon çdo ditë, ngre objektiv afat shkurtër, afat mesëm, afat gjatë për të arritur këtë qëllimin final. Pra krijon një rrugë, krijon një shteg. Krijon një rrugë dhe vetëm kjo është forma më e suksesshme që ti t'i arrish gjërat. Që do të thotë, ti nëse shikon që do të bësh diçka që është shumë e madhe, mirë po, pa e tentuar fare, ti nuk ke shanse ti do të dështosh për të arritur këtë të madhe që të shkosh direkt tek e madhja. Atëherë nuk kam atë truri, problemin që nuk do të më qeshë njëri. Të, jo, nuk do të qesh. Tentova fare, në rregull jam. Jo, ti tenton, por tenton nga pak. Dhe ky është avokati i djallit, do thoja. kjo është sfida e cila e rrit individin. Pra çdo ditë nga pak duke mbajtur gjithmonë parasysh atë të madhen. Dhe kështu ti nuk do të kesh komplekse inferioriteti, nuk do të jesh prej bullizmi, dhe asnjë element tjetër. Ka një mosh ku ne themi emë mjaft kemi mësuar tani, mjaft e punuam trurin ton. Po tham kështu, nuk e kemi mirë punën. Ne kemi arritur gjithë, e kemi bërë masterin, doktoraturën, punën e kemi, gjërat kemi interesin tani. Këtë thon shumica. Dhe këtu fillon pika problematika. Aty ndo. Këtu fillon pika problematika, sepse jemi mes raskapitjes dhe jemi dhe mes dëshirës për të vazhduar, por shkaku i raskapitjes e nuk mund të vazhdojmë. Dhe kështu që ne themi hajtë se po shkojmë më mirë tek pjesa raskapitjes. Në këtë moment ne duhet të përqendrohemi shumë dhe themi jo, kemi gjëra për të bërë, por çfarë mund të bëjmë ndryshe? Sepse rutina është ajo. Bërë kjo gjë, po ti do bësh diçka tjetër. Nuk do të thotë që ti do ta stoposh, që arritë Maja. Ti do të bësh diçka tjetër, çdo të thotë, nuk do të fokusohesh kësaj punës që ti ke bërë, do të fokusohesh një punë tjetër që mund të jetë nga zero. Do të thuash më mirë të vazhdosh me vazhdimsi se sa një moment thush ok, për ca kohë po rri pak pushim, po rri qetë dhe pas do të kthehesh. Por duhet të diçka tjetër ndërkohë. Jo qetë edhe të heqësh dorën nga çdo lloj gjëje, sepse kjo pastaj është shumë sfiduese, se nëse truri është mësuar vazhdimisht duke marrë stimuj, duke u ushqyer vazhdimisht, duke pasur gjithmonë aktivitete, nëse ti e ndërpret në mënyrë imediate, atëherë është shumë problematike për trurin që të rizgjohet sërish për të njësur aktivitetet ndryshe. Kështu që nëse ne ndalojmë diçka, dhe fillojmë në diçka tjetër. Të dhomin muskuj, të pastaj me zi vjen të rezi dhe truri një muskuj i madh. Ky ligj i përpjekjes vogël, që e bëjmë, nuk e bëjmë vetëm ne, e bëjmë dhe kafshët. Por naturalisht, të gjithë gjallësat synojnë të bëjnë ato që kanë më pak energji shpenzim. Ne njerëzit jemi ata që e kemi tejkaluar këtë pjesë dhe ne vëmë në fokus suksesin. Pra ne ja shtojmë vetes këto lloj stresesh. Ne vetëm gjithë ato stërvisim këto kohë. Tani, si shpjegohet ky paradoks? Jemi ndurtuar që të shmangim apo na pëlqen domethënë që të fitojmë në fund? Kush na bën neve që bëjmë gjëra të vështira? Zakonisht, individët kanë prirën që të marrin gjëra më tepër se sa që kanë kapacitetin e para, dhe e dyta, zakonisht prirën që të marrin shumë gjëra në të njëjtën kohë, dhe të lënë gjërat për në sekondën e fundit. Okay. Pra, mos menaxhimi i kohës, ne na bën që të jemi individ që të shkojmë drejt zgjedhjeve të shpejta. Se ne themi nuk kemi kohë, por rrim në TikTok një orë. Ndërkohë që atë një orë mund ta keshim shfrytzuar për një gjë tjetër. Për të justifikuar një vendim gabuar pastaj. Pikërisht. Dhe ne kemi marrë shumë gjëra që kemi thënë po, sepse mendojmë që e kemi kapacitetin ton psikologjik për t'i bërë dhe mund ta kemi kapacitetin ton psikologjik, por nuk e menaxhojmë kohën. Dhe atëherë themi, cilë është zgjidhja më e shpejtë? Zgjidhja më e shpejtë është
le të shkojmë Google, le të bëjmë plagjatur, le të marrim këto programe që kanë dalë tani dhe marrim një një tezë e nisim, personi tjetër mund ta kuptojë, mund të mos e kuptojë, në momentin që ne kuptojmë që nuk është kuptuar, themi ok, shumë mirë. Dhe kjo pastaj padashë na bëj stilje tese, sepse ne kuptojmë që mund të bëjmë edhe qef, po edhe këtë punë mund ta mbarojmë pa shumë kosto. Kështu që është një formë pragmatiste. Është një formë pragmatiste të mënyrës se si ne kalkulojmë dhe llogarisim stilin tonë të jetesës. Po, e bën trurin njerëzit. Tani, është më lehtë kur diçka është e matshme, pra kur kemi një trofe, apo fokusohemi më shumë ke rruga? Këtë duhet di. Kush është mënyra më e mirë për ta stërvitur trurin? Kjo lidhet më tepër me mënyrën se si ne i shijojmë shpërblimet. Një trofe është një shpërblim. Pra që do të thotë, është i prekshëm. Po, është i prekshëm. Dhe në rast se ne na pëlqejnë gjërat e prekshme, në rast se ne duam që të duartrokitemi apo të, kur them duartrokitemi, të përgëzohemi, të nëse ne duam që kur bëjmë diçka të marrim një output sa më të mirë, atëherë në këtë moment ne përpiqemi të punojmë vetë dhe përpiqemi që të japim maksimumin që ta shijojmë se themi u lodhëm por ja vlejti. Në rast se këto shpërblime për individët nuk janë shumë të rëndësishme, atëherë tendenca është më tepër për të shkuar tek zgjidhjet e shpejta sepse ato thjesht nuk duan të bien në sy, nuk duan të duar të rokitën, për puna të jetë deri diku në rregull. Pra, në varësi të shpërblimeve që ne duam tek vetja jo, në varësi të saj varet dhe rendimenti. Është një lloj edhe për studentët, për jo të gjitha lëndët i kanë shumë qejf, ose disa lëndë i konsiderojnë pak më të thjeshta se pedagogu ka tendencën t'i tolerojë, disa lëndë pak më të vështira dhe tek lëndët e vështira përpiqen pak më shumë sepse e dinë që është pak më e vështirë për të marrë notën. Ndërkohë që tek ato lëndë që konsiderojnë të thjeshta, i lënë edhe më afër ato data që shkojnë ditën në plazh, edhe punojnë më pak edhe e kuptojnë që shpërblimi është pak më ndryshe. Tani, kush është për të përgëzuar? Po themi, të përpiqesh për ta bërë diçka apo ta fitosh patjetër atë? Janë të dyja të lidhura me njëra tjetrën, por përpjekjet janë ato që rrisin individin në mos sot, ndoshta edhe nesër, sepse se e proverbi japonez që thotë fitova, por nuk humba, mësova. Pikërisht, sepse ideja është që ne gurët tonë kilometrik janë ato që na bëjnë ne të jemi të suksesshëm apo jo. Pra mënyra se si ne e zhvillojmë jetën tonë, mënyra se si ne i zgjidhim dilemat tona, na bën që të jemi të aftën për ditëshmëri, sepse inteligjenca artificiale është ajo që ty të bën dhe aftë vetëm kur je përqendruar dhe ke një dokument për të shkruar. Por ndërkohë në përditshmërinë tënde, ti nuk do të jesh aq i aftë sa je në të shkruar. Ishte një lloj me atë që ndonse prindrit tan për shkakun përpara mund të bën një llogaritje ku dion një pjestim, një shumëzim me të qintën e sekondës. Ne duam me vete që të kemi makinë llogaritje. Dhe kjo ne në përditshmëri na bën dhe kjo ty ti je në rregull, ty të kemi telefonin e Covidit të Anisa, më besoj që diçka ka ndryshuar. Ama kur vjen puna për një memorie që ka të bëjë me pjesën e muzikës, vetë çfarë orientimi ke, sepse tani puna e përditshme, për matematikë, ca janë për ekonomi, arte, patjetër, patjetër, tjetër arte, zë, më kështu që vetëm aty dhe te gazetaria. Puna e përditshme është ajo që ne na bën individ të aftë në përditshmëri. Ndërsa teknologjia është ajo që ne na bën të performojmë mirë në një moment të caktuar, por nuk do të jemi të aftë në mënyrë vazhdueshme. Kështu që përpjekja është ajo që na bën të arrijmë suksese patjetër. Renisa, shumë faleminderit për të gjitha shpjegimet dhe këshillat që na dhe në këtë tavolinë. Ishte kënaqësi të të kishim këtu sot për këtë. Kënaqësia ime e gjitha, faleminderit. Shkojmë në një hapësirë publicitare për të ardhur në pjesën e tretë. Mos u largoni, do të flasim për muzikë. Sigurisht, kjo është orientuar tek muzika.